Okej, okay, rikthehemi temës tonë, po prezantoj panelin e të... Mund të flasim, për t'ju prezantoj. Edlira Çepani, aktiviste barazim vendimarrje, me gjithë se fole Edlira, Besnik Jakaj, mjek, kryesia e partisë Liris, Dorina Azo, gazetare, revista Monitor, mirë mbrëma, mirë se erdhe, Ilira Limemeti, këshilltar në bashkinë e Tiranës, mjek. Mund t'a bëjmë një koment për këtë që sa po ndodhi, se është lajmë ditë dhe pas e rikthehemi tek tema jonë. Se është edhe një nga këto lajmet që sjell ato pasojat që do diskutojmë pasaj. Ideja është kjo që sot janë marrë dy vendime. I pari është një vendim shumë pozitiv, dhe mblejonit falenderoj të 21.000 zgjedhësit që firmosën nismën ligjore me cilën neve e quëm në parlament votën e diasporës. Një projekt ligji ishte shumë më i plotë se sa ky që doli, me të gjitha ato elementet e sigurisë të organizimit e tjere tjere, të cilën komisioni zgjodhi që t'ja kalon të KQZ-s. Në fakt, që t'ja kaloj KQZ-s duhet ketë një ngritje edhe të stafit, të resurseve dhe të kompetencat KQZ-s, sepse është do jetë një punë e shtuar për KQZ-n dhe nuk e di se si e kanë menduar për pjesën e resurseve. Okej, okay, prandaj e pyetave zotin, më falë dia, e pyetave zotin Bylybashi. Problemi është tu, opozita, nëse ne lejojmë ramen, e të ankohemi pas zgjedhjeve që na i vodhi dhe votat e diasporës, kjo nuk ka vlerë pastaj. Kam një përshtypje se është një farë. Nga ana tjetër, ky ishte një lajm shumë pozitiv. Të shpresojmë që do ndodhi në mënyrën e dur. Unë do kisha preferuar që të gjitha këto procedura të ishin të parashikuara në ligj për të qenë më të mbrojtur. Do ta shohim se si do ta menaxhojë KQZ-ja. Pjesa tjetër ishte një regres i madh për sa i përket demokracisë shqiptare. Për dy arsye që thash, e para sepse ju heq mundësinë votuesve për të patur zërin e tyre dhe për të zgjedhur mes kandidatëve të partive politike, nga ana tjetër sepse rrit problemin më madhor që ne kemi në Shqipëri, që është demokracia, mungesa e demokracisë brendshme brenda partive politike, në të cilat ne e dim shumë mirë se si vendosen listat, ne e dim shumë mirë që kryetarët e partive nuk duan. Këtu flasim kote, zgjasim kote. Jemi me listat e mbyllura pik. Jemi pra, po okay, them se është rëndësishme. Jo, kryetarët janë të shpjegojë një kurrë të kundërta do të vetë një pyetje zotit Ali Mehmeti. Ideja është kjo që neve po luftojmë kaq shumë për të hapur partitë politike janë shumë të mbyllura, pra ky është problemi. Është një regres i madh. Okej, hajde diskutojmë më shpirt të mbyllim apo të japim listat diskutim tjetër pastaj. Forcojmë kryetarët dhe zotit kryetarët i kemi pas fort gjithmonë prandaj kemi dhe antarët e partive politike dhe pikërisht dobësojmë ata antar të aftë. Nga ana tjetër është një regres siç e thash, për sa i përket përfaqësimit vajzave dhe grave, por jo vetëm. Është një regres për sa i përket, po më lehtë ta çojmë. Është çështje kodi e Lira, se diskutojmë më herët. Është çështje kodi sepse un kam qenë njëri që ka futur. Është çështje edhe partive, e kanë edhe parti brenda. Është çështje çështje kodi, ka një regres ligjor. Më dëgjoj deri në fund. Ka një regres ligjor edhe për sa i përket parashikimit në kod. Kështu që se unë sapo e lexova isha në komision deri tani. Kështu që më lejo ta them deri në fund. Dhe ideja është kjo, që ne jemi të vetëdijshëm që ky është një regres i madh për demokracinë dhe jemi të vetëdijshëm që të gjithë këta njerëz të cilët neve do t'i votojmë, pra nuk do t'i votojmë nesër, po gjithë ato vota që do hedhim për partitë politike, është një votë e cila nuk do të numërohet, pra ne nuk do ta kuptojmë kurrë se sa vota ai njeriu që kryetari i partisë vendos të parën ose të dytën në listë, se sa përqyeshmëri dhe se sa votues ka në terren. Ne nuk do ta kuptojmë kurrë, ai do jetë gjithmonë njeriu që do jetë më servili i partisë, i cili do të përfaqësojë në parlament vetëm partinë dhe jo qytetarët. Pra ky është problemi më i madh. Ne do të kemi diskutuar gjithsesi ditën e ditës në fakt me ekspertët. Po duket një tallje e madhe që neve në vend që shkojmë progres, shkojmë në regres dhe themi që vetëm tre vende në botë kanë, kur e ka Kosova që është ngjitur me ne, e cila funksionon ka edhe ajo një. Kosova ka 100% të hapur dhe me kuotë gjinore dalëse. Pra e kanë zgjidhur edhe kuotën gjinore, edhe zërin e votuesve, edhe cilësinë e kandidatëve dhe të deputetëve të cilët kanë në parlament. Kështu që sot unë për mendimin tim jam gati të shkoj dhe të jetoj në Kosovë sepse Shqipëria më hoqë mundsinë për të patur një zë si votuese për sa i përket zgjedhjeve të vitit 2025.